Dhjetra vegla pune prej kocke dhe briri, por dhe enë prej balte janë zbuluar në zonën e Liqenasit në Korçë. Pas të rejshje së ujtë, arkeologët thonë se vendbanimi i hershëm në Kalamas ka dalë plotësisht në dritë në një sipërfaqe prej 9 hektarësh, duke u renditur ndër më të rëndësishmit në Ballkan. Në këtë vendbanim janë gjetur gjurmë që i përkasin dy periudhave të neolitit. Kemi arritur të identifikojmë sot dy shtresa kulturore që kronologjikisht fillojnë me neolitin e mesëm, pasandaj pason një shtresë tjetër kulturore popullsorie neolitit, që është neolitit të vonë dhe që është përcaktuar në vlerë absolute po prej karbonit C14 në 4800 vjet para Krishtit. Ekspedita shqiptaro-franceze që zhvillon ngërmime prej 3 vjetësh në këtë zonë ka zbuluar edhe shumë materiale që flasin për aktivitetin ekonomik si dhe jetën e banorëve. Ky vendbanim ka një pasuri të madhe të zonës dhe në veçanti vendbanimi i Kalamasit. Pasuri kjo që duhet t'i jap një pasuri të madhe kësaj zone. Është e nevojshme të ngrihet një muze rajonal pasi prej 3 vjetësh të gjitha objektet e gjetura janë të sistemuara në mjediset e shkollës së fshatit, pasi nuk ka vend tjetër për vendosjen e tyre. Juglindja e vendit sipas arkeologëve është në rajonet më të pasura edhe në Ballkan sa i përket vendbanimeve prehistorike.